Në qytetin e Pogradecit ka nisur vendosja e dekorit festiv. Bashkia e këtij qyteti është kujdesur që këtë vit dekori jo vetëm të jetë ndryshe dhe më i bukur, por të shpërndahet edhe në çdo rrugë kryesore krahas qendrës. Nën kryetaria Entel Agusho bën me dije se do të ketë edhe risi, por do të ngelet surprizë deri në momentin kur do të ndizet ky dekor festiv për të shtuar dhe më tepër kureshtjen jo vetëm të qytetarëve, por edhe të vizitorëve që do të vendosin që fund vitin ta kalojnë në Pogradec. Jemi drejt përfundimit me kalendarin e muajit dhjetor, i cili është edhe një kalendar me një sër festash, një program special sigurisht do të jetë për festat e fund vitit, Krishtlindja dhe Viti të Ri. Edhe këtu kemi bashkëpunim me qendrën kulturore për fëmijë, me të rinjt, me qendrën kulturore Lazgush Poradeci. Pra mendojmë të sjellim surpriza, aktivitete sa më të larmishme dhe të bukura, që gjithsesi të ndihet i gëzuar dhe festiv në këto ditë të fund vitit. Zbukurimet kanë filluar, do të kemi dhe risi në dekorin e qytetit dhe mendojmë që ky vit, duke shpresuar që dhe pandemia të na lehtësoj, të na sjellë më tepër optimizëm dhe entuziazëm dhe t'i presim më bukur se vitin e kaluar këto festa. Ceremonia e ndezjes së dritave, që do t'i japin një shkëlqim të veçantë qytetit të Pogradecit, është menduar të shoqërohet me një program festiv dhe performanca të ndryshme muzikore që do të shoqërojnë qytetarët deri në ndërimin e viteve, por edhe pasti deri në janar.